Partia Demokratike dënon dhunën verbale të gardistëve ndaj gazetarëve dje në kuvendin e Shqipërisë dhe e konsideron pjesë të përshkallëzimit malin kundër lirisë së shtypit në Shqipëri dhe përpjekjeve të qeverisë për të friksuar gazetarët. Urdhri i Lindita Nikollës, i zbatuar nga gardistët në kapërcim të tagrit të tyre, është pjesë e skenarit të përhershëm antimedia. Ne jemi në krah të gazetarëve në kryet e detyrës dhe të kërcënuar për shkak të saj, dhe dënojmë çdo përpjekje për të kufizuar lirinë e zërave që nuk pajtohen me qeverinë. Partia Demokratike denoncon si jashtë tagrit dhe një akt të pastër politik, thirrjen e autoritetit të medias audiovizive pas një incidenti në protestën e opozitës ditën e martë. Është hera e parë që AMA reagon dhe kjo dëshmon për përdorimin e pastër politik nga pushteti të një institucioni publik.